Në fund të çdo jave do t'i prezantohet edhe komenti politik i politologut Belul Beçaj për motivet dhe qëllimet e temave dominuese të liderve dhe subjekteve politike të shfaqura specifikisht gjatë çdo jave. Procesi do të analizohen duke i vlerësuar nga baza argumenteve reale politike, nga se qëllimet e mira politike vetvetiu nuk sjellin edhe automatikisht rezultate të mira.